Përshëndetje, në episodin e radhës të podcastit Parena në Faktoje, ne do të kemi të ftuar Ministrin për Europën dhe Punët e Jashtme, zotin Ferit Hoxha. Tema që do të trajtojmë dhe do të diskutojmë lidhet me dezinformimin e huaj në Shqipëri. Zoti Ministër, mirë se erdhët në Faktoje, kënaqësi t'ju kemi këtu edhe pas konferencës që u zhvilluat në kuadër të FIM-it. Ajo që ne kemi të nevojshme në fakt që të kuptojmë është edhe diferenca mes FIM-it dhe DIM-it, janë pjesa e informacionit apo keq informimit të huaj që vjen në Shqipëri dhe dezinformimi i brendshëm që ndodh në Shqipëri, janë dy dinamika të forta, po edhe që ushqejnë njëra tjetrën. Pas konferencës, një nga elementet që ne në fakt e diskutuam gjatë është edhe miratimi i strategjisë, e cila është të miratuar në fakt një vit më parë në kuvend, por që nuk u pasua qoftë me akte nënligjore, qoftë me buxhet, po edhe me si thua me aksione apo me implementimin e saj në formë konkrete dhe reale. Çfarë mund të themi, ku jemi sot me strategjinë dhe kush janë hapat që priten, duke parë që edhe qeveria e ka vlerësuar tashmë si një komponent real edhe të rrezikshëm. E para, faleminderit për mundësinë, faleminderit për mikpritjen edhe për këtë mundësi për të bashkëbiseduar me ju dhe me dëgjuesit tuaj. E dyta, faleminderit që morët pjesë në konferencën tonë me datë 27, faleminderit për kontributin dhe për mendimet që ndat. Në atë ditë të shkurtër, po për mua shumë të rëndësishme, sepse ishte hera e parë që ne, pra Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, trajtonte një problematik të cilën ne po e hasim gjithnjë më shumë, e cila është një problematik jo domosdoshmërisht vetëm shqiptare, është një problematikë evropiane, e mirënjohur në Evropë, por ndoshta edhe për shkak të zhvillimeve tona të brendshme ne mendonim që ishim disi më të shkëputur, më të distancuar nga kjo. Kam përshtypjen që tashmë gjithnjë më shumë dhe përmes fakteve dhe përmes ngjarjeve të ndryshme kemi kuptuar që Shqipëria vetëm që nuk është e përjashtuar, as e distancuar, por është absolutisht në të njëjtin presion si dhe shumë vendet e tjera, si dhe gjithë hapësira evropiane, ndaj asaj që ne kemi, si më thënë, ne, domethënë bashkarisht është cilësuar si FIMI, pra domethënë Foreign Information Manipulation and Interference. Ju më bëni një pyetje shumë të drejtë për drejtë në lidhje me diferencën mes FIMI dhe DIM-i, dezinformimit. Dezinformimi ka të bëjë me lajme të rreme për një synim të caktuar, ka të bëjë me replika të ndryshme të cilat domosdoshmërisht përgjigjen realitetit, ka të bëjë me interese të veçanta të grupeve të ndryshme, personave, të interesave domethënë të cilët jo domosdoshmë janë gjithmonë të dukshëm dhe të kualifikueshëm, mund të jenë për qëllime hakmarrje, mund të jenë për qëllime afaqshkurtra, inate personale apo interesa mes palëve, apo dhe siç e kemi parë në Shqipëri, edhe për përfitime ekonomike të drejtë për drejta. Ka dhe një kod ligjor, ka dhe një kod etike në gazetari, në jetën publike, i cili domosdoshmërisht është fizharmonik, domethënë jo se aplikohet gjithmonë, sidomos në një hapësirë që është shumë më komplekse tani me gjithë pjesën online. Ndërsa FIMI është një gjë shumë më specifike, është një gjë shumë më strukturuar, shumë më komplekse. Dhe sa më shumë që ne fokusohemi tek fenomeni, jo vetëm për ta kuptuar, por edhe për të parë se si vepron dhe ndërvepron në hapësirën tonë, aq më shumë shikojmë se sa shumë duhet të bëjmë dhe se sa domethënë vjen keq ta them, po sa larg jemi nga asaj që do doja të kishim. Ju përmendet strategjinë, është e vërtetë që vëmendja ka qenë dhe është bërë një punë shumë e mirë, për sa kohë që është ndërtuar një strategji, është miratuar dhe ajo strategji ka edhe elementet e veprimit, pra ka një plan veprimi, ka disa hapa që duhen marrë. Një nga këto hapa kam përshtypjen që është normal, që është krimi i nën komisionit parlamentar për dezinformimin. Kjo kohë është marrë edhe për të parë paksa edhe për të monitoruar hapësirën tonë mediatike, pra domethënë se ku ndjejmë vulnerabilitetet më të mëdha, ku ndjejmë vështirësitë më të mëdha, ose për të kuptuar se me çfarë institucionesh, me çfarë sistemi koordinimi të brendshëm do të mund të veprojmë, ose për të krijuar struktura të reja. Ne kemi marrë këtë kohë edhe për të kuptuar fenomenin dhe si është ndërtuar dhe trajtuar kjo në hapësirën evropiane, në vendet veçanta evropiane, në vendet të cilat kanë qenë dhe janë më të ekspozuara se sa ne, që janë vendet baltike, Polonia apo edhe vendet të tjera në një rreth të dytë, domethënë më të distancuar, dhe këtu kanë parasysh influencën dhe interferencën ruse. Pika e fillesës për atë strategji ka qenë historia që ne kemi me shtetin e Iranit, pra me Republikën Islamike të Iranit, që nga viti 2022 me përballjen e parë dhe me sulmin masiv, i cili në një mënyrë ose në tjetër pothuajse na vuri në gjunjë,
ishte shumë i dhimbshëm dhe shumë patjetër se ekspozuan praktikisht të gjitha të dhënat publike, më pas patëm sulmin në Teams. Nuk mendoj se dëmi kryesor ishin të dhënat është absolutisht e padiskutueshme, domethënë ato që u morën apo që mund pretendohet se mos janë marrë dhe u ekspozuan pastaj dhe u përdorën sigurisht domethënë për diskredituar shtetin shqiptar apo institucionet tona, mendoj që dëmi më i madh ishte dëmi tek infrastruktura dhe të ndërprerja e shërbimeve. Pra ne kishim ndërtuar me të drejtë një sistem ku shërbimet në masë të madhe bëheshin online përmes platformës që të gjithë ne e njohim, e dim, dhe nga momenti që ajo platformë ishte në sulm dhe u bë e pa përdorshme, e pa aksesueshme në moment të caktuar, natyrisht që rrëzoi tërë sistemi mbi cilin ishte ndërtuar ndërveprimi i qytetarit me shërbimet në këtë rast. Ka qenë rënd, ka qenë e vështirë. Unë e kam provuar, kam qenë në Kombet e Bashkuara, kemi qenë antar të Këshillit të Sigurimit dhe në një moment të caktuar ne merrnim me emails. Edhe në aspekte të tilla fare praktike, domethënë që mund të quhet të thjeshta në krahasim me dëmet të tjera më të mëdha, na treguan se sa vulnerabël ishim dhe se sa shumë do duhej të bënim për të ndërtuar atë që është ndërtuar gjithë këto vite. Kjo ka qenë pika fillesës për këtë strategji. Natyrisht, sulmet e Iranit nuk kanë pushuar asnjëherë. Nëse do të pyesni strukturat tona të sigurisë, jam i sigurt që do t'ju thonë, se nuk është sekret, që Shqipëria sot ka çdo sekond një sulm relativisht të madh ose shumë të madh ose masiv çdo sekond nga jashtë. Sepse sa më shumë që Shqipëria avancon në procesin e antarësimit në BE, sa më shumë që shkurtohet rruga për të bërë vend antar i BE-s, sa më shumë që shkurtohet rruga për të qenë një nga aktorët e mëdhenj vendimmarrës në hapësirën evropiane, aq më shumë po shtohen edhe sulmet nga jashtë në forma të ndryshme. Dhe është pikërisht ky mendim, kjo qasje dhe ky përfundim që na ka bërë shumë më të ndjeshëm tani për të qenë shumë më të vëmendshëm ndaj gjithë atyre gjërave që ndoshta kemi parë si periferike, si të larta, si të distancuara, të cilat janë gjithnjë më pranishme në mos edhe në aspektet e tjerë që ndoshta ne nuk i dimë dhe si kemi parë akoma. A ka sot, si thua, një plan të dytë për zbatimin e kësaj strategjie dhe hapa konkret, qoftë edhe për buxhetimin e saj edhe për marrjen e akteve në ligjore, duke qenë që edhe qasja që ju sapo thatë dhe qasja e ministrisë për kam përshtypjen e strukturave caktuara institucioneve publike në Shqipëri kanë të njëjtën urgjencë, po edhe të njëjtën, si thua, vendim ndaj fimit. Të gjitha këto për cilat ne folëm, strategjia, mjetet, mekanizmat që ne të ndërtojmë, natyrisht janë përgjegjësi qeveritare, janë përgjegjësi atyre që janë në linjën e parë të ministrive, institucioneve të ndryshme, institucioneve të pavarura, institucioneve që kanë specifikat e ndryshme përfshirë botës inteligjente shqiptare. Por janë edhe të shumë aktorëve të tjerë që janë domethënë të ndërlidhur, është edhe shoqëria civile, është edhe dhe jam në shtëpinë e duhur për të folur për këtë, pra dhe gazetaria, domethënë gjithë pjesa mediatike e cila ka një rol dhe hapësirë gjithnjë më të madhe dhe mbi të gjitha është edhe tek qytetarët vet. Pra duhet të kuptojmë shumë qartë dhe shumë mirë se si të ndajmë jo vetëm atë dezinformimin, lajmin e rrem të thjeshtë, domethënë apo lajmin që nuk në shkruar që lëshon një shashkë dhe na duhet një ditë, 2 ditë apo nganjëherë dhe javë të tëra për t'i sfumuar apo për t'i përgjinjëstruar, por për të përcaktuar, por të parë se sa mund të jemi viktima të gjërave që janë shumë më komplekse, që janë shumë më të tërthorta, që nuk i duken drejt për drejt. Unë isha i tronditur nga një nga prezantimet që bëri një nga njohësit më të mirë të fimit, Andy Price. Andy Price sa shumë shkurt, më jepni 25 milion, tha, dhe unë fitoj zgjedhjet ku doni në Evropë. Nuk e di nëse e dëgjuat ju. Dhe tha me 25 milion, ai kishte me pounds, domethënë do duhen çik më shumë se 25 milionë euro. Pra domethënë ajo Prandaj unë ja thash që në fillim fare pjesa ekonomike është shumë e rëndësishme sepse fimi është i lidhur shumë qartë me pjesën e financimit. Madje ai bëri edhe një, meqenëse është publike dhe mund ta them, mund ta përsëris, domethënë për ata që mund mos e kanë ndjekur konferencën, ai bëri edhe një skenar shumë të thjeshtë. Unë me ato para do investoj në një fondacion në Shqipëri përmes njerëzve të caktuar, do blej ca ose do krijoj ca fletushka që prodhohen në linjë, do t'i shkoj një narrative të caktuar, do krijoj një bazë, do paguaj njerëz që do merren me këtë punë dhe në këtë formë u ndërtoj një narrativ të caktuar dhe do shikoj në progres se sa sukses do të ketë kjo narrativ tek ata që besojnë. Në fakt, skema që Endit ka thënë dhe ju e përsëritet, është në fakt çfarë ka ndodhur në Rusi, në Ballkan. Në të gjitha vendet e Ballkanit, përveç Shqipërisë, edhe në Kosovë nuk mendoj që ka, janë kanalet Russia Today dhe Sputnik të cilat transmetojnë informacionin rus
apo propagandën e makinerisë ruse, që përhapet në të gjitha vendet e Ballkanit dhe në Shqipëri ajo çfarë ne kemi parë në fakt janë narrativa të ndryshme kundër NATO-s, dobësimi i Bashkimit Evropian, problematikat që mund të ketë në vende si Shqipëria për sa i përket tensioneve të mëdha që ndërtohen kryesisht për Ballkanin, do të kemi një luftë të tretë, Serbia do sulmoj Kosovën, pretendimet për një Shqipëri të madhe, pjesa e minoriteteve të Shqipërisë, bashkimi i tyre, pra këto janë narrativa të cilat ne në fakt i kemi ndeshur gjatë këtyre viteve të monitorimit dhe janë shpërndar pa tjetër nga mediumet të caktuara. Tashmë është fakt, Shqipëria si është e pozicionuar dhe sa i keni ndjerë ju qoftë të tensionet e krijimit të një lufte apo të dezinformimit që lidhet me Ballkanin dhe kryesisht ku Shqipëria për shkak të Kosovës vendoset si thua në pozita jo shumë mirë të favorshme her pas here. Dhe mund të them që ne kemi një matje shumë të mirë realiste dhe kjo për mua është e rëndësishme, realiste të temperaturës. Ne mundohemi të jemi shumë të qetë ndaj çdo lloj retorike nacionaliste dhe unë e kam parim që nuk është e thënë se dëgjojmë një deklaratë të caktuar diku apo siç ka ndodhur ditët e fundit, domethënë natyrisht deklarata e famshme e ministres serbe për e papranueshme në çdo lloj forme, domethënë e papërgjegjshme në çdo lloj forme, e skandaloze në çdo lloj forme. Por ju jemi përgjigjur me një gjuhë shumë të qartë, shumë të drejtpërdrejt për papranueshmërinë e mendimeve, akteve apo synimeve të tilla. Ne duam të injektojmë në një këndvështrim më evropian, në një këndvështrim ku ne nuk harrojmë të kaluarën, por nuk u liqemi nga e kaluara. Ne nuk harrojmë çka ndodhi në Ballkan, çka ndodhi në Kosovë, çka ndodhi në Kroaci, në Bosnjë, sigurisht në Kosovë, por u liqemi nga një dëshirë e mirë për të çuar rajonin duke filluar nga vendet tona, nga shoqëritë tona, me një mendësi e cila është shumë më e avancuar. Nëse vërtet investojmë për të futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian, do ta fusim me të gjithë elementet, me të gjithë paketën. Ju thatë në fakt masni temperaturën dhe në bazë të temperaturës së informacionit që merrni edhe veproni. Si ka qenë temperatura në raport me dezinformimin dhe informacionin që ju keni nga institucionet të cilat kanë të drejtë ju informojnë ju? Ajo që vëre unë është që shtuar shkalla informacionit që do të relativizojë procesin e integrimit evropian, është shtuar shkalla informacionit i cili dyshon tek aftësia e Shqipërisë për të futur në Bashkimin Evropian, është shtuar informacioni dhe në Shqipëri përmes atyre që duan të vendosin një hendek dhe më të madh në kohë mes Malit të Zi dhe Shqipërisë, që Mali i Zi do antarësohet, dhe Shqipëria do rrijë etj. Domethënë kjo më duket si një qasje shumë e thjeshtë, një faktike sepse kemi parë një lajm këtu, kemi përkthyer një lajm atje, por në fakt është pjesë e kësaj strategjie për të shkurajuar, është pjesë e kësaj strategjie për treguar domethënë një formë tjetër të narrativës, ndërkohë që në fakt ajo që po ndodh, veprimet që po ndërmerren, hapa që po marrim, plani që kemi me Bashkimin Evropian, me Komisionin Evropian dhe me vendet anëtare, kalendari që kemi vendosur deri më sot është realizuar në mënyrë të përpikt. Kundër hymfimit dhe si thua në momentin që ju thoni që keni informacion që ka një lloj intensifikimi të dezinformimit të huaj të qëllimshëm. Si ndërhyn dhe ku ndërhyn? Ja t'ju them një gjë. Fimi ndërhyn. Për ta bërë pak edhe më konkrete dhe më thjesht për çdo që na dëgjon. Mund t'ju them që përpara se të merret detyrën e ministrit, unë kam qenë në Bruksel, edhe drejtoja misionin e Shqipërisë atje dhe shpesh kur takoja njerëz, edhe diplomat, edhe specialist, njohës të mirë, gazetar nga vende të ndryshme të rajonit, të cilat nuk janë në të njëjtin nivel me Shqipërinë, domethënë gjithë biseda përqendroi sa naiv që jeni. Pse duhet të vazhdoni të bëni gjithë këto gjëra, domethënë me atë zellin e madh të Brukselit, domethënë gjithë ato reforma, gjithë ato të cilat kanë kosto të mëdha, ju se keni idenë se çfarë do ju duhet, pse duhet ta fusni Shqipërinë në BE me këtë ritëm të përshpejtuar, ndërkohë që ju si keni të përgatitur ndërmarrje, domethënë dhe do t'ju vijë një moment, domethënë do t'ju bjell dallma mbi kokë dhe nuk do kuptoni se çfarë keni bërë. Merrni kohën e dur, domethënë pse duhet të avanconi kaq shpejt? Merrni kohën e dur, se 1 vjet, 2 vjet, 10 vjet, 5 vjet Kroacisë ju deshën 6 vjet. Pse nguteni kot dhe pse keni këtë iluzionin që do futeni në BE, për sa kohë që mjafton një vend të thojë jo dhe mbase do krijohen situata të tilla që do thonë jo dhe të gjitha këto reformat që keni bërë, të gjitha këto energjinë që keni bërë, të gjithë entuziazmin që ju e keni të pamat, të gjithë ato 93% të shqiptarëve që besojnë te Evropa do zhgënjehen. Pse? Sepse dikush do e bllokojë procesin. Tani, këto janë, natyrisht, mund të jenë biseda, janë biseda në darkë, janë biseda me përfaqësues evropian, janë shkrimet të caktuara të cilat e nxjerrin kokën aty këtu, të cilat riprodhohen, përkthehen dhe publikohen ndoshta edhe pa vëmendje edhe në Shqipëri, domethënë, sepse bëhen pjesë edhe e qasjeve të ndryshme, domethënë nganjëherë dhe luftës politike, por të tëra këto nuk janë të rastësishme. Ata që e njohin procesin dhe din procesin dhe që e ndjekin sot procesin e Bashkimit Evropian e kanë shumë të qartë që Shqipëria
po bën eksaktësisht çfarë duhet dhe nuk duhet të ndikohet as në një antar, as unë, as Ministria e Jashtme, as qeveria shqiptare, as shoqëria shqiptare se po esni kuturu dhe zini se ku shkoni. Çdo faktor që del jashtë nesh, që zvaret prej nesh, ne as nuk e dim, as nuk e parashikojmë dhe në kur të ndodhin do përballemi me to. Unë do kthehem prapë te Ballkani. Ktheu. Sot biles ju keni patur në gjitha mediat, ka pasur edhe pas një deklarate nga Pala Serbe se do të hapet një konsullat në Shkodër dhe pas një kërkese që ne kemi patur ose vendi ynë ka patur për hapurjen e një tjetër konsullate në Preshevë. Si gazetare, unë në fakt kam dy paqartësi. Dakor. E para është në momentin që Pala Serbe kërkon hapjen e një konsullate në Shkodër, në praktikën diplomatike, sidomos për ata që kanë qenë të afërt me praktikën diplomatike apo që kanë ushtruar, e din që shtetet veprojnë në bazë të interesave dhe shtetet veprojnë në bazë të reciprocitetit. Pra, nëse ka një ambasadë një vend, vendi tjetër ka të drejtën të ketë ambasadë nëse e kërkon. Nëse ka një konsullat një vend, vendi tjetër ka të drejtën në mënyrë të pakushtëzuar të kërkojë të njëjtën gjë. Ky është reciprociteti. Por reciprociteti do thot barazi. Pra, se këtë do thosh edhe. Eksakt. Reciprociteti është qasja. Pra, ti ke kërkuar të hapësh ambasadë, unë do kërkoj të hap ambasadë. Ti e ke me 25 vet, unë e kem me 1 njeri, vetëm me shoferin. Pra, s'kemi barazim këtë mes. Pra, nuk kemi barazit interesave. Interesi i Shqipërisë, interesi i Ministrisë për Evropën e Punëve të Jashtme dhe interesi im si ministër sot është të kem një përfaqësi diplomatike në luginën e Preshevës. Është diçka që kanë filluar paraardhësit e mi, është diçka për cilën unë kam qenë absolutisht dakord, dhe është diçka të cilën unë dua ta finalizoj. Dhe këtë kam biseduar me homologun serb, i kam kërkuar, Shqipëria ka një interes të padiskutueshëm për të pasur një konsullat të përgjithshme në luginën e Preshevës, për të mbrojtur, dhe nuk ka asnjë sekret, për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve atje, për të qenë më afër atyre, për të pasur një ambasadë bis në Serbi, për ta forcuar aksionin ton diplomatik në Serbi dhe për të parë në çfarë lloj sensi sa më të gjerë se si mund t'i forcojmë lidhjet e asaj popullsie atje e asaj lugine me Shqipërinë. Ky është sensi i dëshirës tonë, ky është sensi i veprimit tonë. Homologi serb ka thënë, dakor, shumë mirë të hap një konsullat në Serbi, por duam dhe të hap një konsullat. Pra, unë kam thënë dua konsullat dhe kam përcaktuar vendin se ku e dua. E dua në Bujanot, sepse aty mendoj se është prania jonë është më e nevojshme, është dhe sjell impaktin më të madh. Natyrisht duke mbuluar një hapësirë të tërë. Duhet të dini që konsullatet e përgjithshme kanë një hapësirë të caktuar mbulimi dhe ajo përcaktohet kur janë detaje për cilat s'kemi folur akoma, domethënë që janë detaje sepse diskutimet do vazhdojnë, por ama nuk arrit të kuptoj se si sot në të paktën ato reagime që kam parë. Ajo që vihet në radhë të parë nuk është interesi për të cilin Shqipëria po synon, po dialogon, po kërkon të hapi një konsullat të përgjithshme për t'u shërbyer shqiptarëve atje, për së rëndësinë që ka, sa i vonuar është ky hap, sepse ne e dim situatën atje, e dim problemet me të cilat përballen dhe prania jonë atje do të jetë jo thjesht një prani morale për të qenë më afër atyre, por edhe për të ditur realisht për problemet e tyre dhe për parë mënyrën më të mirë se mund t'i adresojmë. Ajo që kam parë në reagimet e sotme nuk është pse po hapim ne atje, po pse po e hap Serbia këtu. Unë e kam thënë të qartë sepse dua konsullatën. Serbia do të shpjegoj sepse dua konsullatën për interesat e saj. Nëse bien dakord dhe nëse nuk shoh që në asnjë nga këto veprime nuk cënohet interesi kombëtar i Shqipërisë. Kur mund të cënohet interesi shqiptar? Unë nuk shoh asnjë element të cënimit të ndonjë lloj thërrime që liset të interesit kombëtar të Shqipërisë. Interesi kombëtar cënohet kur vërtetohet që përfaqësues me kuverturë diplomatike dalin jashtë statusit që u është dhënë, jashtë kuverturës që u është miratuar dhe cënojnë interesat të vendit ku janë akredituar sepse nuk veprojnë as në përputhje me legjislacionin shqiptar që është domosdoshmëri në rastin e çdo përfaqësie diplomatike të huaj në Shqipëri, të gjithë janë të detyruar dhe kanë elementin 1 për të zbatuar ligjin e vendit pritës. Kështu e kemi dhe ne. Të gjitha përfaqësitë shqiptare, të gjithë diplomatët shqiptar e kanë detyrim të zbatojnë legjislacionin e vendit pritës. Ky është problemi i parimit. Ne jemi në parim. Parimi proporcionet. Si funksionon? Në rrethana të caktuara, në momente të caktuara, shteti vendos që në hapësira të ndryshme të një vendi të caktuar ka nevojë për një pranim më të shtuar. Natyrisht kjo mund të bëhet duke deleguar ambasadorin, duke shkuar për vizitë asaj që është e mundur, duke çuar një diplomat etj, duke gjeneruar aktivitete atje, ose mund të bëhet me një prani të dedikuar. Prania e dedikuar është konsullare e përgjithshme në këtë rast. Serbia ka kërkuar të hapi të njëjtën gjë në Shqipëri.
Dhe nuk më takon mua t'i them shiko, e di çka ti hapen në Vlorë se është më mirë, ose hapen në Korçë, domethënë se ka më shumë vend atje. No, ajo do ta hapi atje ku ajo mendon se ka interes për të. Konsulatat e para janë ambasadat e rajonit që mbulojnë. Pra, natyrisht që aty ku ka popullsi shqiptare dhe një nga arsyet kryesore që i kemi hapur dhe konsullata e përgjithshme sigurisht që është prania shqiptare ose qytetarëve shqiptarë ose e shqiptarëve në vendet përkatëse. Por nuk është vetëm kaq. Janë dhe ndjekja e marrëdhënieve kulturore, ekonomike, tregtare me autoritetet lokale, me operatorët lokal, pra domethënë perimetri i detyrave të mbuluara është më i gjerë. Dhe këtë do synojmë natyrisht edhe pra sa na lejon perimetri dhe cilësia e marrëdhënieve me Serbinë. E kemi bërë në vende të tjera, do e bëjmë edhe këtu. Por nuk më takon mua dhe si takon shtetit pritës të thoj se ku do ta hapësh, sepse i di më mirë interesat tua se sa ti. Unë nuk e di për çfarë do konsulatën Serbia. Kur na e thoj, do ta analizojmë. Mbase do për udhëtarët, janë 130.000 serb që vinë pushojnë plazhet tona. Një numër prej tyre shkojnë në Velipoj. Dhe shteti nuk e ka të përcaktuar që mund të kesh 2 apo 10 konsullata. Varet domethënë nga interesi, gjithmonë varet nga interesat, varet nga ajo e pritshmja e veprimtarisë diplomatike në atë. Keni patur kërkesa të tjera për hapjen e konsullatave nga shtete të tjera? Në qytete të tjera. Po sigurisht që ka gjithmonë, domethënë analizohen, në përgjithësi kërkesat e vendeve të tjera pranohen. Ne nuk kemi pse të kundërshtojmë hapat të tillë diplomatik të njohur. Në momentin kur kemi elemente të tillë, qoftë për individët apo dhe për faqësit, ju e dini që merren masa ose bëhen non grata ose dhe mbyllen. Në çdo moment, çdo vend mund të bëjë rasti i Iranit. Ne mbyllim përfaqësinë në Iran. Pra domethënë në këtë mes nuk kemi pse të prezumojmë gjëra të cilat nuk kanë ndodhur dhe nuk kemi pse të jemi ose unë nuk dua që të jemi. Nuk dua që diplomacia shqiptare, shteti shqiptar, politika jashtme e një vendi që synon të hyjë në Evropë, që bazohet në vlerat dhe në parimet evropiane, që bazohet në më të mirën, që do të ndërtojë marrëdhënie, siç thash në fillim që është një ndër investimet të më të mira që ka bërë shteti shqiptar në politikën ballkanike, pra politikën e bashkëpunimit me të tërë për ta tërhequr rajonin drejt Evropës. Kam përshtypjen që duhet jemi shumë më realist dhe të kuptojmë mënyrën se si veprojnë shtetet dhe të kuptojmë se par interesat tona. Ajo që më intereson mua është interesi që kam unë për të hapur atë konsullar atje. Do doja të pyesnim ata atje, së pari, të na thonë ata sa janë shumë për ata dhe pastaj të vlerësojmë anën tjetër. Ky është një vlerësim që ju do ta bëni apo ju sot për shembull ministria e di se sa e rëndësishme është për Shqipërinë? Unë jam i bindur, jam absolutisht s'kam nevojë Nëse ne do rendisim 3 pikat kryesore, pse është themelore hapja e një konsullate në Preshevë për Shqipërinë sot? Për shkak të gjithë problematikës që kemi njohur, për shkak të gjendjes ekonomike atje, për shkak të një numër elementesh për cilën shqiptarët, qytetarët e Serbisë janë ankuar për shkak të një kërkese të përsëritur prej tyre për të pasur një prani diplomatike të Shqipërisë, për të pasur një vëmendje më të madhe, për të pasur një vëmendje sa më afër në mënyrë që aksioni i tyre të mund të mbështetet dhe nga shteti shqiptar. Po të shikojmë situatën në gjithë shqiptarëve në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë dhe në Malnezi, në një mënyrë ose një tjetër, ose janë në pushtet, drejtojnë vetë, kanë jetën politike, ekonomike, institucionale, gjithçka, të gjitha aspektet, domethënë janë të përfshirë, të vetmi që nuk janë të përfshirë, të vetmi që janë një pakicë në mas të madhe e neglizhuar me probleme dhe me të drejta nga njerë domethënë të cënuara janë shqiptarët në Lugin. Dhe një nga elementet që ne kemi pasur në analizën tonë për të hapur atje është për të bërë më shumë, për të ndihmuar dhe se si të mbrojnë të drejtat e tyre duke qenë qytetarë të atij vendi, të përdorin mekanizmat e tyre, pra domethënë thjesht të mundohemi të shohim që situata e tyre përmes afërsisë dhe veprimit diplomatik të jetë sa më e përfaqësuar dhe sa më respektuar në atë vend. Këto janë interesat tona. Pastaj do shikojmë se si mund të ndërveprojmë duke pasur njerëz të domethënë, edhe për pasur ndërveprim më të mirë, domethënë për të ndihmuar më shumë, për të ndihmuar edhe në element që mund të ndihmojmë domethënë për shkollimin, për ruajtjen e gjuhës, për ruajtjen e kulturës, për aktivitetet të përbashkëta, për vizita më të ndërsjellta. Pra, një prani diplomatike gjithmonë gjeneron aktivitete. Aktivitetet gjenerojnë mundësi. Mundësitë përkthehen në impakt, në rezultate. Kjo është qasja jonë. Pse doli pikërisht kjo deklarat e diplomatët serb pikërisht në këtë periudhë? Këtë duhet të pyesni atë sepse ne kemi biseduar që kur kam qenë në Antalya, ai ka bërë publike diçka që unë mendoja se kishte akoma nevojë për ndërveprim, për të parë, për të analizuar më shumë detaje, domethënë ka një proces të tërë që ka rënë përmes notave verbale etj, domethënë dhe më vjen keq që më duhet të flas publikisht për këto gjëra sepse për këto gjëra zakonisht nuk ka nevojë të komunikohet. Fakti për të gjendur më pranë
një popullsie që ka nevojë të ndjej dorën, shpirtin, zemrën e shtetit më duket self-evident. Gjatë protestave, një nga narrativat që u tha është që ka element të fimit brenda protestave, të cilat dëmtojnë demokracinë e vendit, por nga ana tjetër edhe dobësojnë institucionet. Unë personalisht mendoj që protesta kanë, si thua, një masë të madhe të drejtë të kërkesave apo të thirrjeve që nuk kanë lidhje me fimin, po vetë faktoje ka bërë disa verifikime që lidhen qoftë me tezat e shitjes së Shqipërisë ndaj Izraelit, apo pretendimet të vendosjes të fotove apo pamjeve të gjeneruara nga AI për të rritur këtë lloj narrativash edhe për t'i shpërndarë. Ju si i keni parë? Tani, më thoni vetëm një gjë. Nëse dikush thot po shitet Shqipëria, ju dhe unë nuk do të dilnim atje në rrugë? Varet sa e beson dhe një nga elementët që ne kemi thënë është edukimi qytetar, transparenca e institucioneve, transparenca e informacionit. Gjetja e elementit më të ndjeshëm për t'ia hedhur në shesh dhe për t'ia dhënë gjithkujt në veshin e gjithkujt diçka që është dukshëm në mënyrë të padiskutueshme, e patolerueshme, e papranueshme, është elementi më i kollajt për të ngjallur një revolt të natyrshme. Këto lloj narrativash vijnë të qëllimta dhe nga vijnë. Pra, ju mendoni që mund të vinë nga cilat vende dhe si e ndikojnë ose impaktojnë Shqipërinë? Sepse do të nisha në thyrje të ligjit për të thënë publikisht ato që unë kam lexuar në raporte sekrete, qartë. Me aksesin që kam në informacion klasifikuar. Unë nuk do përmend asnjë vend përveç asaj që ne kemi thënë dhe kemi faktuar që janë dy vende kryesore të cilat janë të interesuar dhe punojnë ditë e natë në forma të ndryshme për të minuar sa demokracinë, sa institucion, po mbi të gjitha, dhe kjo është më e rëndësishme, besimin e qytetarit tek institucionet, tek demokracia, tek vlerat dhe tek rrugtimi i Shqipërisë. Kjo është më e vështira. Sepse do ta kenë të vështirë të sulmojnë direkt institucionet, siç sulmuan Akshin apo institucionet veçanta, domethënë ato ku ne mund të kemi akoma vulnerabilitete. Dhe këto dhe mund t'i riparojmë. Por besimin e qytetarit tek institucionet, tek rruga e ndjekur, tek vendimet që po merren, tek qeverisja dhe cilësia e saj, apo tek e ardhmja e vendit, kjo është diçka që është shumë e vështirë dhe për këtë nuk ka ilaç. Interesi direkt i Rusisë është të çmontojë Bashkimin Evropian. Në mënyrë më të thjeshtë, të mund të thyejë unitetin, se nuk merren vendime, në mënyrën më të komplikuar dhe më me impakt pastaj, të mund të ndikojë tek pjesë të madha të popullsisë, përfshirë ekstremin e djathtë, që të bindë që Bashkimi Evropian dhe gjithçka që është ndërtuar sot nuk është në interesin më të tyre. Dhe që zgjedhjet politike që kanë bërë qeveritë e tyre dhe partitë të cilat janë për këtë zgjedhje nuk janë përfaqësuese për ta. Kjo është jashtëzakonisht e vështirë. Dhe kjo, edhe sikur të mos bëhet në Shqipëri, kjo na prek dhe neve. Kjo është frika e madhe që kam unë, që një ditë në Evropë të krijohen dhe të vinë në pushtet forca politike të cilat janë kundër kësaj Evrope, kundër këtij Bashkimi Evropian, kundër antarësimit të mëtejshëm, kundër zgjerimit. Ta transferojmë këtë në realitetin shqiptar pastaj, se si mund të ngjallet dyshimi që ky vend i cili është domethënë komplet i korruptuar, komplet i dominuar nga krimi organizuar, ky vend s'ka shpresë. Pra të tëra këto mund të duket si forma të kollajta të dialogimit të polaritetit të mendimit politik në Shqipëri, por ato lën gjurmë. Ku informohet rinia sot? Informohet në TikTok apo lexon Le Monde-in? Informohet, domethënë, duke parë në Facebook tërë ditën, domethënë duke scrollë, duke parë zonkat e njërit me tjetrin ose narrativa që jepen apo edhe në portalet e tjera, apo informohet duke lexuar, duke parë BBC-n, duke parë CNN-in, duke i krahasuar lajme që të ketë një informim sa më të shëndosh. Ky është rreziku i madh. Ky është fimi në Shqipëri. Do të fillojmë të ndërtojmë struktura të ngjashme me ato që kanë ndërtuar vendet e tjera, në përmasat tona, në filozofinë dhe duke u përgjigjur atyre sfidave që kemi ne, në bashkëpunim të ngushtë me strukturat evropiane në Bruxelles, me Democracy Shield, me fact-checking, me faktoje, me të tërë, pra, dhe duke ndërgjegjësuar edhe ju s'keni nevojë, po të tjerë, domethënë, se sa i madh është rreziku për të tërë. Cilat do të ishin hapat e rëndësishme? Sepse unë mendoj që dezinformimi i brendshëm apo i jashtëm i godet qytetarët dhe sot pyetja më e madhe është këtë besojmë, çfarë besojmë, ku të lexojmë. Që do të thotë media ka humbur besimin, institucionet kanë humbur besimin dhe nga ana tjetër njerëzit dyshojnë për çdo gjë dhe gjithçka.
Në këto kushte, sigurisht që njerëzit janë më të prirur të besojnë teoritë e konspiracionit, janë të prirur të besojnë çdo gjë që i bën të ndihen më mirë edhe më pak të stresuar, se sigurisht ne kemi edhe shumë probleme të tjera dhe të mëdha që lidhen me ekonominë. Thënë këtë, cilat duhet të ishin hapat që shoqëria shqiptare, shteti shqiptar duhet të ndërmarrë si një nga strukturat kryesore që ky integrimi në Bashkimin Evropian të ndihet dhe të jetë real dhe i shëndetshëm për shqiptarët në radhë të parë, pastaj situash në kuadrin institucional dhe përfitimet që mund të ketë Shqipëria si shtet në arenën ndërkombëtare. Pajtohem me shumë çka në mos gjithçka në fakt, nga ato që thatë, e para njëherë që duhet i vëmë gishtin kokës të tërë. Të tërë, domethënë, çfarë po konsumojmë, çfarë po marrim dhe në fund të ditës çfarë pam, çfarë mësuam, çfarë morëm vesh nga të tëra. E dyta është një sens përgjegjësie për të qenë paksa më afër asaj që ndodh në vend dhe që ka interes për mua. Pra, për të qenë paksa më kërkues për informacion, në mënyrë që ajo që ju e quajtet mungesë transparence të mund të korrektohet, jam i sigurt që ka më shumë për të bërë tek transparencë, kam shumë të bërë për një komunikim më i mirë, më i zhdërvjellet, më i shkrifët, të mund të kemi më shumë. Unë do të thosha zbatimi në radhë të parë i ligjit të transparencës që duhet të ketë çdo institucion. Pra, vendosja në paqet e institucioneve të çdo vendimi dhe bërje transparente për gjërat, për dokumentat apo aktet ligjore që janë të domosdoshme. Sinqerisht, unë nuk mendoj se nuk ka mundësi për t'i gjetur. Jam dakord që ta bëjmë më të thjeshtë. Jam shumë dakord. Ministria e Jashtme nuk ka asnjë vendim që merret, asnjë aktivitet që bëhet, asnjë ndërveprim që bëhet, i cili ka impakt për qytetarët dhe ka pasur implikime financiare mos jetë publik. Kam parë që kur bën proceset e konsultimit publik, pak ose as pak marrin pjesë. Se nuk besojnë, ose nuk njoftohen në kohë, ose nuk besojnë. Ose ka një artikull diku, por duke të diskutuar me kolegët e mi në qeveri, këto muaj që jam në qeveri, kam parë që procesi i konsultimit është procesi më pak i rëndësishëm me sa duket, domethënë par nga jashtë. Mua më rezulton që është mungesë besimi. Mua më mungesë interesi. Dhe po interesi sepse interesi lidhet me besimin. Nëse nuk ekziston interesi qytetar për të qenë bashkëpjesëmarrës aty ku e ka mundsinë, aty ku i hapen dyert dhe të kërkojë të hapen dhe më shumë dyert, do të jetë vështirë pastaj domethënë të arrijmë në konkluzonin që është mungesë besimi apo mungesë interesi. Një nga elementet për shumë që ne kemi pasur si grupi mediatik dhe këtu jam shumë e sinqertë është kur ne ftohemi për të konsultuar qoftë edhe strategjinë që ne po flasim sot, një nga dilemat ka qenë që puna që ne po bëjmë, rekomandimet që ne po bëjmë, sa efekt do kenë dhe sa zbatshmëri do kenë. Dhe nëse ato do të cënohen apo jo. Sigurisht që ne kemi marrë pjesë për të bërë detyrën tonë dhe për të thënë që ne do ta bëjmë hapin tonë të parë. Nga ana tjetër, si thua koha pastaj tregon se sa seriozisht merren nga institucionet, sa seriozisht zbatohen. Këtu ka një element subjektiviteti. Njerëzit shohin veprimet përtej fjalëve. Hapi apo besimi fitohet përmes veprimeve, njerëzit i shohin, i kuptojnë, i ndjejnë, shohin përmirësimin e jetës së tyre. Pas keni lexuar Besën, e shoh? Jo, nuk e kam lexuar. Unë mendoj që Besa na ka lexuar në se duke punuar kaq shumë me filmin, me transparencën, me llogaridhënien dhe ne merremi me ato çfarë është e vërtetë dhe e pavërtetë. Një nga elementet dhe me metodologji ndërkombëtare. Ajo që ne kemi besuar dhe unë besoj vërtet, sepse ne gjithë kemi zgjedhur të rrimë dhe të jetojmë këtu, se kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Ne po plakemi këtu. Për ne është shumë e rëndësishme që Shqipëria të ketë institucione të forta, të ketë një rini që nuk do të iki, po do të qëndrojë këtu dhe kjo bëhet përmes edukimit, meritokracisë, forcimit të institucioneve, hapjes së vendeve të punës dhe krijimit të një standardi jetese të cilën e gjen në Shqipëri, sepse unë jam e bindur që shqiptarët e duan Shqipërinë, po kërkojnë diçka të cilën e shohin jashtë, por që duan ta kenë këtu dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar. Samiti i NATO-s vitin tjetër në Tiranë, kush është rëndësia që ka për shtetin tonë, sa mund të ekspozohemi ndaj fimit në këtë aktivitet i cili mbahet për herë të parë në Ballkan dhe është një aktivitet shumë i rëndësishëm. Ju thatë vitin tjetër, unë duhet besoj që do bëhet vitin tjetër, por është koha e papërcaktuar. Pra domethënë vetëm element që nuk u përcaktua në samitin e Ankaras ishte se kur do bëhej samiti. Dhe kjo është një element që do diskutohet dhe besoj shumë shpejt, shtator tetor besoj domethënë do të kemi absolutisht një vendim nga NACU, Këshilli i ambasadorëve i Atlantikut të Veriut, se kur do të bëhet samiti. Është një aktivitet i natyre krejt të veçantë, ndryshe nga çdo lloj takimi tjetër ndërkombëtar, për shkak të nivelit dhe masave të sigurisë, për shkak të perimetrit, për shkak të numrit të pjesëmarrësve. Në samitin e fundit në Ankara ishin rreth 10.000 pjesëmarrës. Mund të ekspozohemi ndaj fimit? Shiko, nëse ka ndonjë organizatë që nuk le asnjë gjë rastësisë, është NATO.
Dhe nëse ka një organizatë që e shef problemin e sigurisë në 360 gradë, është NATO. Kështu që jo vetëm që nuk përjashtohet fimi, por nuk përjashtohen as format e tjera që mbase domethënë ne nuk i kemi akoma të kuadratuara ndër elementet e sigurisë që do sigurojnë gjithë perimetrin jo vetëm të vendit të konferencës, po domethënë në skallë të gjerë, domethënë të gjithë hapësirës ku do të jenë takomentuar, domethënë pjesa e sigurisë sipas niveleve do të jetë e monitoruar, e kontrolluar dhe e ruajtur nga dronë shqiptar. Shumë faleminderit. Lutem. Faleminderit juve. Shumë kënaqësi që ju kishim sot, edhe shumë faleminderit për gjitha mesazhet edhe për gjithë informacionin që ndat. Shumë faleminderit edhe një herë, urime për punën që bëni, sepse është vërtet shumë e rëndësishme domethënë që të kemi mekanizma që shkojnë tek faktet, që arrin të bëjnë të mundurën për të përgjinjëstruar narrative të ndryshme dhe që i orientojnë dhe i shigjetojnë të gjithë ata që janë lexuesit tuaj dhe shpresoj të replikuar të tërkund tek ajo që është e vërteta, sepse vërteta vetëm një, narrativa ka shumë, vërteta është vetëm një.